Në fshatin Nikolisht të Hasit ka pllakosur heshtja. Banor dhe familjar qëndrojnë në oborrin në një shtëpie të djegur, flagët e të cilës i morën jetën një të moshuare dhe djalit të saj që u vet flijua për të shpëtuar nënën. Ngjarja u shënua pak pas mesnatës ku në rrethana të paqarta, shtëpia e familjes Lushi u përfshi nga flakët. Rex Lushi, 56 vjeç, mundi të dalë në kohë nga banesa bashkë me bashkëshorten, ndërsa nëna e tij, Time Lushi, në dhomën e të cilës dyshohet se ishte vatra e zjarrit, nuk mundi të dalë në kohë. Pasi njoftoi policinë dhe zjarfikset, i biri u fut mes flakëve për të mos dalë më. Kur forca zjarfikse mbërritë në vendngjarje, nuk ishte mundësi për të bërë asgjë, as për të shpëtuar jetët e bllokuara mes flakëve dhe as për të shpëtuar banesën e cila u shkrumbua plotësisht. Në orën e natës e kam marrë vesh vetë, Reza kam marrë në orën e natës vesh dhe ka dalë jashtë, ka lemëru policinë edhe së kone mund më hime e pështu. Ka hime në zjarë në vetë dhe ka ngjilë vetë më gjithë. Në më në vetë akon në koridorë komplet e këna ka me gjithë të spetizin e kuksit, këna qitë, këna zëllu, këna fut në kërëvalë. Dhe Rejgjën, këna gjithë, trupin Rejgjë, këna gjithë të kohë lakuma në zomen e Gushinësë. Ma të dëshpërum, nuk ka. Dhimi. Dhimi. Ka vdek për nonën. Nërëmën, kjo është heroizm për ta. Një grup ekspertësh po punon për të evidentuar shkakun e kësaj ngjarje të rëndë, por dyshimet paraprake janë për një zjarr nga pakujdesia. Dyshohet se banorët e kësaj shtëpie ka lënë të ndezur një ngrohse nga e cila është përhapur zjarri.